Mos më pyesni pastaj ku e ke bler çantën. Sot dua që t'ju tregoj zbulimin tim të radhës. Këtë çantën e di që e keni parë shumë, edhe do ta shikoni akoma më shumë se është trend. E kam marrë në një platformë të cilën e kam zbuluar së fundmi. Këtu në Gjermani është goxha e njohur nga vajzat fashioniste, të cilat nuk duan që të blejnë produkte dhe të harxojnë shumë lek, por duan të blejnë direkt në Kinë në prodhues të mirë. Edhe kjo platforma ju ndihmon. Ndërkohë e hapim, ka edhe rripin. Platforma quhet Vigor Buy, mund ta shkarkoni edhe si aplikacion dhe si mund porosisni. Aty fillimisht keni pafund produkte të ndryshme të bukura, rroba, veshje, sapo e hap edhe me çmime shumë ekonomike, por mund edhe ju, në qoftë se e keni linkun e produktit, ta bëni copy paste, ju a dërgoni, edhe ata e bëjnë porosin për ju, ju a dërgojnë me foto, e kontrollojnë në mënyrë që të vijë cilësia më e mirë, ju e shikoni dhe mund vendosni nëse ju pëlqen apo jo për ta porositur. Porosin e ndjek në kohë reale, nuk ka ajo po më humbi pako, ajo po mos ma morën, e shikon në çdo hap të transportit të saj. Përveç çantës kam porositur edhe aksesorin që i shkon kësaj çantës. Kjo qershia, që tani për mua ka më shumë kuptim, do t'ja vendos këtu, edhe ja rezultati. Mund ta mbaj kështu në dorë, ose kështu mbi pallto. Aplikacioni shkarkohet si gjithë aplikacionet e tjerë krejt kollaj edhe keni në disa gjuhë, pra ju suportojnë me informacione dhe me gjuhën që ju flisni. Dhe po, nëse doni të shikoni produkte të bukura, apo edhe t'i provoni, po ju lë linkun këtu, mund ta klikoni, ose poshtë në description box edhe shkoni direkt tek faqja. Mos më pyesni pastaj ku e ke bler çantën.